Kryetari Partisë Demokratike gjatë zgjedhjeve të strukturave drejtuese në PUK ka hedhur një lumë akuzash për mazhorancën, pasi sipas tij në postë drejtuese janë vendosur njerëz me precedent kriminal e me diploma falso. Sipas numrit 1 të Partisë Demokratike, personi përgjegjës për këtë gjendje të krijuar është vetë kreu i qeverisë, Edi Rama. A nuk je ti që ke emëruar njerëzit e skutave më të errët të krimit drejtues në postë të rëndësishme të administratës? Që ke emëruar të dënuarit për drogë, që ke emëruar dhe ke zgjedhur të kërkuarit për rrëmbim fëmish në postë drejtuese të administratës? Ti që akuzon drejtësinë për korrupsion, a nuk je ti që demonstrove shkallën më të lartë të korrupsionit? Ndërkohë nga Selia Bluzë, dhënëse e Partisë Demokratike, Laura Vorpsi, ka përforcuar këto akuza duke deklaruar se vëllai i një deputeti të Partisë Socialiste është trafikant i lëndëve narkotike. Vëllai i deputetit të Partisë Socialiste është në përfim ndërkombëtar, pasi rezulton të ketë qenë në kupolën drejtuese të një organizate ndërkombëtare dhe të mirë strukturuar që trafikonte marijuanë, heroinë dhe kokainë. Baza e aktivitetit dhe lëvizja e tij është Vlora. Ne po pyesim sot kryeministrin e vendit, a ka dijeni ai për raporte të tilla të Interpolit ndërkombëtar? Pas zgjedhjes së strukturave në bazë të mbledhet Këshilli Kombëtar, i cili do të zgjedhë strukturat drejtuese të partisë.